familjar të afër, miq, personalitete të sportit dhe dashamirës të futbollit, i dhan lamtumirën e fundit Shoqëri Relit, ish trajneri të Kombëtares së Shqipërisë dhe mjeshtër i madh, i cili ndroi jetë mëngjesin e së martës në moshën 89 vjeçare. Në omazhet e zhvilluara në ndërim të tij në stadiumin e ri Kombëtar, mori pjesë dhe presidenti Ilir Meta, i cili vlerësoi figurën e Relit si një nga njerëzit që vendosi themelet e futbollit modern në vend dhe suksesit të tij të mëvonshëm. Dhe nuk do të harrojnë asnjëherë atë kapërcim cilësor që solli në futbollin ton profesor Shoqëri Reli, i cili vrau frikë si trajner dhe si asnjëherë tjetër më parë kaloi nga një Shqipëri në mbrojtje, duke krijuar një Shqipëri sulmuese, shënuese, fituese, e cila arriti suksese të jashtëzakonshme. Për të mos përmendur këtu kontributet e profesorit me ekipin e Tiranës, apo 17 ndorit asaj kohe, një skuadër e jashtëzakonshme që ishte edhe një nga shtyllat kryesore të ekipeve kombëtare, rezultatet jo vetëm në nivel kombëtar, por sidomos në nivel ndërkombëtar të Tiranës. Nuk mund mungonin drejtuesit e futbollit në vend, teksa në fjalën e tij presidenti i Federatës Arman Duka nderoi kujtimin e Shoqëri Relit. Ka qenë një figurë e kompletuar dhe një nder krenari për gjithë futbollin shqiptar dhe për gjithë shoqërinë shqiptare. Një njeri konstruktiv, një njeri larg debateve të koda, por pro zhvillimit. Kështu që parë në këtë lloj këndvështrimi, të gjithë kemi humbur shumë. Shoqëri Reli lindi më 18 maj të vitit 1930, ndërsa ka kaluar pjesën më të madhe të karrierës te Dinamo, ndërkohë që është aktivizuar dhe me Tiranën dhe Erzenin. Ai gjithashtu ka drejtuar Kombëtaren shqiptare në periudhën mes viteve 82 dhe 89. Më tej ai ka drejtuar Kombëtaret Shpresa, skuadrën e Tiranës, Teutën dhe Shkumbinin. Ish trajneri Reli ka regjistruar suksese të rëndësishme me moshat e Kombëtares, duke fituar dy tituj ballkanik për të rinj, ndërkohë që me Shqipërinë U21 shkoi deri në 8 më të mirat në Europianin e vitit 1984. Figura e ish trajnerit të Kombëtares shqiptare është vlerësuar me çmimin mjeshtër i madh nga ish presidenti Alfred Mojsiu, kurse ish presidenti tjetër Bamir Topi në vitin 2017 i akordoi atij çmimin deri kombit.